Territori i Kosovës për datën 17 prill 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell. Paraditja dhe pasditja do të jenë me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 23 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 5. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:44 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:26 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të Kosovës do të jenë: Mitrovica 9 deri në 20 gradë Celsius, Podujev 9 deri në 18 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri në 21 gradë Celsius, Pej 9 deri në 21 gradë Celsius, Prishtinë 9 deri në 20 gradë Celsius, Gjakov 11 deri në 23 gradë Celsius, Malishev 10 deri në 21 gradë Celsius, Gjilan 7 deri në 19 gradë Celsius, Ferizaj 9 deri në 20 gradë Celsius, Kaçanik 8 deri në 19 gradë Celsius, Suharek 10 deri në 22 gradë Celsius, Prizren 9 deri në 19 gradë Celsius,